Ndërsa opozita në Kosovë zgjodhi të kritikoj veprimet e qeverisë në raport me situatën e krijuar në veri, si pasaj qeveria nuk ishte e koordinuar me faktorin ndërkombëtar. Për më tepër, opozita thot se mbështet shtrirjen e liçmërisë, por kjo si pasaj duhet të bëhet në konsultim me aleatët ndërkombëtar. Situata krijuar në veri të Mitrovicës kanë zitur reagimin e opozitës në vend. Përmes një konference për media në kryetaria e PDK-s Vlora Shqitaku i quajti të pa koordinuara dhe të pa planifikuara veprimet e qeverisë në veri të vendit. Dështimi në realizimin e këtyre vendimeve të qeverisë po krijon një përshtypje se veriu është i pamenaxhueshëm dhe situata atje është jashtë kontrollit të shtetit. Do duhet të ishin paraprakisht të koordinuara me miqët tonë ndërkombëtar, e jo të ftohen e të dëgjohen ata në momentet e fundit të krizës. Aleancat janë po aq të rëndësishme sa sovraniteti. Ato duhet të mirëmbahen dhe kultivohen seriozisht. Ndërkaq, Lidha Demokratike e Kosovës, e cila mbrëmë u dha mbështetje institucioneve për shtrirjen e liçmërisë, sot përmes një deklarate për media, theksoj se nga dështimi si që referuhen ata, kuptuan që institucionet tuk janë koordinuar me askënd dhe se nuk kanë qenë të përgatitura për situatën e djeshme. LDK thasën bështet vendosin e reciprocitetit si mas e drejt e çdo shteti sovran, ndërsa shtoj se koordinimi me aleatet tan është kërkesë e përhershme e kësoj partije, i cili është kushti i vetëm i suksesit. Edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, përmes një statusi në rrjetet sociale, ka thënë se lënia në gjysmë e operacioneve për shtrirjen e sovranitetit është humbje për Kosovën. Ai tha se afati prej 30 ditësh për zbatimin e reciprocitetit duhet të shfrytëzohet me shumë seriozitet, ndërsa shtoi se kushtetuta e vendit është më fort se kriminalet në veri e të paditurit e praktikantët në qeveri.